numri i testimeve ka rënë, të infektuarit janë shtuar, ndërsa një tjetër person për të tretën ditë radhazi ka humbur jetën. Kjo është situata e koronavirusit në Shqipëri të eintan. Ministria e Shëndetësis konfirmoj 66 të infektuar të tjerë nga 280 të dyshuar që janë në shtruar testimet. Ndonë se janë kryer 53 analiza më pak se një ditë më parë, pozitiv për COVID-19, kanë rezultuar 16 raste më shumë. Gati i gjysma e të prekurve e të rinja në Tiran, 12 e infektuar janë zbuluar në kruj, 7 në vlorë, 6 në durës, nga 3 raste në shkodër dhe fjerë, dhe nga një në tropoj, lejsh dhe elbasan. Nërgu një 67 vjeqar nga shkodra me koronavirus dhe së mundi shëqëruese, ka ndërruar jet në spitalin infektiv, ku prej ditësh, po mbahe me frymumarje të drejtuar. Kjo është viktima e 39 si pas ministrisë, nga koronavirusi në Shqipëri. Numri të infektuarve që ka nevoj për trajtim në spital ka pësuar një rritje të letë. 55 pacient po ndiqen nga mjekët infekcionist, 8 për tyre mbahen në terapi intensive, ndërsa 2 janë të intubuar. Të infektuarit aktiv në vend kanë shkuar në 663 persona, ndërsa Ministria e Shëndetsis në deklaratën e saj thekson, se po vjetëre, shtimi rasteve me koronavirus në biznese dhe institucione, Autoritetet për sërisin thjeri janë drejtuar qytetarve për të respektuar masat për frenimin e infekcionit, të shmangi në kontaktet me qëndrat shëndetsore dhe të komunikojnë me mjeku në familjes.